jetë kjo heqja e non gratës një lloj serumi për Partinë Demokratike në vota, të marrë më shumë vota, dhe a mund të, unë nuk besoj se do hiqet, gjithsesi gjithçka bën mbaki, dhe një humbje e Partisë Demokratike në 11 maj, çfarë pasojë do ketë? E para dhe unë jam skeptik, sepse nëse do kishte ndodhur tani, do kishte ndodhur ajo gjë. Dhe fakti që zoti Berisha i uli me krën në tokë duke thënë vetë që s'kam as ftesë për në SBA, as nuk do iki, se unë i kam pas në studio aty që thamë që zonja Harxhi tha që Berisha për punë ditësh do iki në Amerikë. Në dritare ishte zonja Harxhi. Por unë besoj tani që lajmi është ajo që tha Belind Këlliçi, disa ditë më parë që kisha aty, që nëse PD-ja u mbet zgjedhje, tha, zoti Berisha duhet ikë. E tha aty. Dhe unë them që ky është lajmi sot i ditës, në kuptimin e i ditëve. Pse? Sepse nuk ka si sondazh tani që Partia Demokratike e nxjerr fitues. Atëherë çfarë do ndodhë 12 maj? Dhe lajmi nuk është që Partia Socialiste merr mandatin e 4, por lajmi është the day after me Partinë Demokratike. Ai është lajmi dhe zoti Këlliçi tha që Berisha sipas statutit duhet largohet. E tha, do të thënë më e qartë, më prerë, nuk e ka thënë asnjë eksponent i Partisë Demokratike. Dhe si të tillë u them që këto janë shkruar. Kam frikë se kanë nënshkruar dënimin e vet politik. Paktën një karrierë në PD. Tani ja ka bërë shumë të përpjet vetes. Çfarë do të ndodh në 12 maj, unë mendoj që politikisht e ardhmja në Partinë Demokratike është e politikanëve si Belind Këlliçi apo dhe të tjerë. Çfarë do të ndodh? Belind Këlliçi ka bërë aksione shumë të egra, ekstreme, gati i duhet të marrë njerë, të mbledh veten dhe të pushojë njerë, të ridimensionoj veten me ato që ka bërë të paktën 2 vitet e fundit. Dhe unë besoj që ai tani, se ai po shkon 40 vjeç, nuk mund ta quajë më as të ri. Në këto momente ai duhet të ketë edhe energjinë që e ka, por edhe maturinë për të bërë kalkulime që në Partinë Demokratike është normale ti bësh. Pse? Sepse shumë mirë e tha Beni, ora biologjike është orë biologjike. Adami në Bibël shkruhet që jetoi 950 vjet tani, po 950 vjet nuk jeton njeriu sot tani. Ne nuk mund ta ndryshojmë këtë gjë. Kështu që mendoj që Belind Këlliçi është momenti kur them Belind Këlliçi dhe i atyre brezit të Belind Këlliçit, se nuk është vetëm Belindi aty në Partinë Demokratike në atë botë. Jo, unë mendoj si ty dhe si Beni që një pjesë e mirë e tyre janë afruar aty duke pritur vdekjen biologjike ose politike të Berishës. Por duan që të jenë aty, mos jenë jashtë në atë moment. Dhe është një gjë e mirë dhe është avantazh për ta. Se thash tani që nuk është vetëm Belind Këlliçi, është edhe Jorita Tabaku, është edhe Ina Zhupa. Janë një grup politikanësh që ne nuk i shikojmë si lider të Partisë Demokratike, por ata përbëjnë një brez shumë të ri, jo të ri, se tani të ri aty quhen edhe ata 50 vjeçarë, edhe 60 vjeçarë quhen të ri tani, se me 81 vitet e Berishës edhe të zotit Çeu në Gjirokastër, ata i quhen kështu, janë të rinj. Edhe madje unë po ta them edhe për batut këtë, pyeta sot Arlin Qorin, o Arlin se themi të ri, sa vjeç që jo? 42 ore, pse quaj të rinj jo, se 42 nuk quhesh i ri vllai, thashun. Po quhet aty i ri, po quhet edhe unë i ri, thashun. 40 vjeç që hyn në moshën e mesme, si thon një fjalë, ka mbaruar rinia me kohën e vaj. 40 vjeç është pleqëria e rinisë dhe rinia e pleqërisë. Po. 40 vjeç që hyn në moshën e dytë me kohën me vak, domethënë, nga 35 vjeç e mbrapa. Beno, atjere rikthehemi edhe një herë, prapë Berishës, ne po gjykojmë, se po gjykojmë edhe ne si Rama, si në 12 maj, do të thënë po e bëjmë emisionin, po jo, ne kemi të drejtë tani, ata s'ka të drejtë. Patjetër. Por ti e mendon kaq të thjesht argimin e Berishës, unë nuk e mendoj. Unë mendoj që ai do lej edhe një trashëgimtar të vet biologjik aty. Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj se kjo do hapi probleme të mëdha dhe ju e dini që zoti Berisha... Qa do t'i përshahet prap grupi? Jo, do t'i kursejt paktën njerëzit e vetë. Ai me indulgjencat që mbledh andej këtej,
do të paktën që njerëz të vetë i ruaj dhe besoj keni vënë re diçka ju të dy bashkë me Landin intervistoni shumë njerëz e keni kontakt real. Nuk është se përmendet i biri i zotit Berisha prej kohësh, që ishin një nga njerëzit të paktën siç shohim disa herë që artikulojnë njerëz ndryshëm, është njëri që ka goxha influencë. Nuk shikojmë më të binë e vetë që të artikulohet. Zoti Berisha ka vendosur një mur të kujdesshëm për ta dhe me çfarë shikoj ka siguruar të paktën mirëqenien morale të tyre, sepse mirëqenien ekonomike për ta nuk është problem fare. Ndërkohë që mendoj që duhet flasim diçka më shumë për të majtët edhe... Një sekond, do vjedhe të majtët, po ma kurse, mos ma ka përcek këtë. Që po them. Do me thënë, ti mendon që përsa i përket Partisë Demokratike do kemi zhvillime reale aty dhe për shembull ca politikanë që përmendi Kollishin, Tabakun, të cilët me zore gëlltitën atë punën që disa prej tyre që i la jashtë listës së sigurt Berisha, do t'i thonë Berishës zotri, në qoftë se do zgjidhen deputet një pjesë e tyre, ata që janë listë do t'i thonë zotri bollë. Në momentin që po flasim, pedigria matet me afërsinë ndaj zotit Berisha. Mbas pak, pedigria do matet me lartësinë nga zoti Berisha. Dhe këtë kam përshtypjen më zgjuar nga gjithë zonja Tabaku. E quajnë si personazh shumë të lëkundur, shumë ashtu, po besoj që ajo po kupton realisht atë që do ndodhi në të ardhmen atje. Por ne dim që atje është gjua e forcës. Unë mendoj që gjua e forcës nuk do bëj punë më kur ti t'jesh përpara murit të pushtetit e të luftosh pafund. Në mënyrë simbolike vjen një moment që edhe ti të rriqesh nga lufta. Në fakt, zonja Tabaku ka dy mure përpara, ka murin numrit 12, ku të gjitha projektionet e nxjerrin PD-n që nuk merr më shumë se sa 12. Keni shumë drejt. Më vonë do t'jetë muri pushtetit. Po, por në qoftë se ajo vetë personalisht mbledh më shumë vota, ajo largon të fundit nga... Jo, 12 janë vetët e mbyllur. Nuk e di, unë kam përshtypjen... Jo, dikur ishte ajo e Hersit që e kalonte. Jo, përveç Hersit kam përshtypjen. Kam përshtypjen. S'ka më Hers, do të qoftë 12. Po ka diçka që në këtë... Moralisht duhet ta heqi. Por faktikisht nuk e heq. Kuptoj, po ka diçka që njerëzit mund votojnë për të dhe nuk votojnë për Partinë Demokratike. Nuk e di, këtë duhet të pyesim një ekspert kështu. Apo jo, unë e di që ajo është një votë e djegur, në qoftë se ti veçon ndryshe partinë, ndryshe individin, ajo është një votë që shkon kot. Jo, tani mundet, do të thënë se ma ka shpjeguar aty, do të thënë ti mund votosh, dikush mund votoj vetëm Jorita Tabakun. Jo Partinë Demokratike, ajo është e vlefshme. Po pra, po në qoftë se ti voton Jorita Tabakun edhe PS-n, le të themi vota është e pavlefshme. Kjo është e pavlefshme. A pra. Kjo është e pavlefshme. Por Beni ka të drejtë kur thotë që atë mund ta votojnë sepse familja e saj, mbiemri i saj, do të thënë ka një rreth më të gjerë se sa partia.